Finanzave nuk do të rinovoj më kontratën me kompaninë e cila asiston doganat shqiptare Crown Agent. Burime konfidenciale për Vision Plus pohojnë faktin që vetë Ministri Finanzave ka vendosur që të mos prish marrëveshjen me kompaninë britanike, por po ashtu ai nuk do të ashtyjë atë edhe për 12 muaj të tjerë, siç parashikon një klauzole kontratës. Në marrëveshjen e miratuar në fund të vitit 2013, Nene 9 linde një hapësirë për shtyrje të saj edhe me 12 muaj. Kjo marrëveshje lidhet për një afat 24 mujor, me të drejtë rinovimi edhe 12 muaj të tjerë. Vendimi për rinovimin ose përfundimin e zbatimit të marrëveshjes merret nga Këshilli i Ministrave. Për çdo vit Crown Agent i merr qeverisë shqiptare një vlerë të konsiderueshme parash, e cila shkon në 4.250.000 euro. Vitin e parë ajo mori edhe 400.000 euro shtesë për shërbimin e automjeteve. Në dokumentin e hartuar për pagesat që do të bëjë buxheti i shtetit në vitet 2015 deri në 2018, financat parashikojnë të japin paratë për Crown deri në shkurt të 2016-s, në kohën që përfundon marrëveshja dhe nuk buxhetojnë më shpenzime të tjera për këtë kompani. Burimet thonë për Vision Plus e vetë kreu i financave ka qenë mjaft i pakënaqur me performancën e kompanisë, e cila zotohej në kontratë se do të rriste të ardhurat doganore me 1% të GDP-s, që i korespondon një vlerë prej 1.1 miliard eurosh. Për vitin 2014 shtesa në të ardhurat doganore ishte 700 milion euro. Mësohet se kjo situatë ka hapur edhe debate në Ministrinë e Financave, nëse duhet të vijonte pagesa e shtetit për këtë kompani apo jo, por meqense detyrimi kontraktual ishte që në shkurt ministria duhet të kishte mbyllur pagesat e vitit të parë dhe publikimi i produktit të brendshëm bruto u bën në prill, kompania arriti të merrte paratë.